Dhe mirë mbrëma të nderuar shikues, na bashkon sonte emisioni Arkivi në programin festiv të vitit të ri 2020. Uroj që të kemi shumë dashuri, më shumë lumturi, shëndet, paqe dhe mbarësi për gjithë juve në këtë vit që sapo kemi hyrë. Urime e gëzuar gjithat mirat për ju. Si që dini, emisioni Arkivi na kthe në kohë. Si ishte atmosfera festive shumë vite më parë, muzika, humori dhe befasit të tjera do të na shoqërojnë sonte nga pamjet arkivore dhe nga mysafirët tanë të nderuar që janë këtu sonte me ne. Janë këta mysafirët që na kanë dhuruar emocione me vite me radhë. Pra varësisht nga profesionet të tyre, ne i kemi ftuar sonte të jenë prezent me neve për të festuar këtë natë të vitit të ri, pra natët festive. Pra, pa unë përkohë, do të prezentoj musafirën e pare, cila është Krameje këtu, është Shpresa Gashi, këngëtare mirë njërë. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. Mirë mbrëma, mirë se u qej. Me në sonte është këngëtari i mirë njërë i za Bytyshi. Zotri Bytyshi, mirë se erdhët, fajnë diri që janë i sonte. Natyrisht që programit e vitit ri nuk ishin interesant pa humorin. Aty pra ishin humoristët tanë të nderuar, e që sonte na ka... Sonte kemi pra prezent njërin nga ta të cilët ishte prezent në shumë programe festive. Rasim Thashin Cimën, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesën. Me ne sonte është Ferit Zekolli, ish basketbolist, mirë se erdhët zotri Zekolli. Faleminderit që jeni sonte. Mirë se erdhët edhe për të gjithë teleshikues të juaj. Faleminderit shumë. Gjithashtu në këto vite, pra në këto festa nuk kanë munguar edhe sportistë të tjerë. Sonte me ne kam derin ta prezentoj Gjevdet Pesi, një ish boksier i dalluar në atë kohë. Mirë mbrëma, mirë se erdhët. Mirë mbrëma, mirë se u gjej. E kemi këtu edhe këngëtarin Besnik Krajku, mirë se erdhët zotri Krajku. Mirë se u gjej. Faleminderit shumë që jeni këtu. Gjithashtu kam derin ta prezentoj edhe një nga mjeshtrit e qiftelisë, i cili ishte prezant në shumë programe festive në atë botë. Pra Fatmir Makolli, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. Mirë mbrëma, mirë se u gjej. Pra, sonte mos të harroj, njëmë ze kemi edhe bendin e RTK-s i cili është nërë përkujdesin e Valton Beqirit. Faleminderit shumë dhe do të na bëjnë mërëvin në doshta edhe më të mirë. Faleminderit shumë. Pra, në fillim, do të filloj me ju, Zonja Gashi. Ju ishit një nga ikonat e programe festive që mbashin në vitet e të vjeta. Mbanë menë se si ishte atërës organizimi dhe gjitha këto që dhe përso ko filluat, fillonit gjirime dhe sa mbaronin? Po pikës pari të them pa modesti se aso kohë, po flasë për shekullin e kaluma, po? Qartë. Shekullin e kaluma. Që ti takot ne këtu shekullit kalum? Shekullit kalum. Ma gjatë kemi të unat shekullit se në këte. Si? Edhe tash, me të shekullit. Ma shkurtë në këtë shekullit. Si ishte atërës? Kam qenë këngëtarja, ndoshta vetme që kam bajtë show programe dhe besoj do t'i paraqit një qërë. Në ka qenë Fari Beqiri e që i ka bë ato skenare, ka improvizu, ka qenë. Duke që tradita vazhdojnë, Valtoni vazhdojnë jetë prezente. Tani do flasun për Valtoni që... Do t'kemi ku. Ku është e të farmunde ka... Do t'na bashkohet për pak. Hunder me Maja edhe i vlerëson... Kur janë këngët që duhen t'jenë të hitet bëhen, edhe e përzgjedhi për mund, një këngë që është dhe gjumë ndel nga pëthuja gjithë këngëtarët të Kosovës, po unë e para e kom sjellë në Kosovë. Atër, do të vazhdojmë natyrisht bisedën për pak se sa, si ishte, a është ishte vështirë ta inqizosh këtë këngë, por propozoj që... Emision arkivë nuk do t'ishtë interesant pa materiale arkivore. Naturisht. Do t'propozoj ta ndjekim një material të cilin e kemi shkëputur nga arkivi jonë dhe bëhet fjallë për një këngë tuajën e cila është mjaftë të dëgjuar u që rusha në Saba. Ta ndjekim dhe pasaj do të këthejemi prapë. Yeah.
vajzë e re. Po? Në atë ku? E mbarë me në cili vit ishte kjo? Po dhe tash, veqëri një evonë. Pa tjetër, gjithë këta shikuse cilët i kanë po akong të juaja natyrisht që kanë këshërin të din se sa kanë ndryshuar zërit. A mund të dëgjojmë një këngë për te? Natyrisht është shumë arsyshme që ndronë humbë fleksibiliteti, nalsirat, pak zbresin e kështu më radhë. Qartë. Dhe nga këndosh një këngë sepse kam shumë kërëzitet të adisë si kanë ndryshu i zonit. Urdra, s'kena për ty. Urdra, kanë ndryshu. Është jurist i diplomuar dhe ka punuar edhe në arsim. Ne e njohim si këngëtar për vite me radhë. Ishte vetëm 6 vjeç kur e këndoi këngën e parë. Sonte e kemi shkëputur këngën Jeho këngë Jeho, të kënduar nga Erizabi Tyçi, materiali viteve të 70-ta. E shohim bashkë. Thank you.
po një goja hej, more hej, si një fema sajt e dua, s'dija zve, jo. Zotri Bytyshi, e pa një gjerim të viteve 70, a më duke se ishte edhe befasi edhe për ju. Kur se kam pa, vetin, jo, këtë kangë, se kom di që e ashtë dikun, ishte befasi. Do t'ja ujafim gjerimin. Befasi e kanë të shpinë. U qëfar emocionin gjalli kë gjerim, kur e patë vetën. Shumë vite kanë kalu, zani për fatë ende nuk ka pësu ndryshimet maja, mirë jam, muj me u falinderu në të pipami, po... Emocionet normal, janë prezente gjithëherë. Sa vjetë që ishit këtu? Po dikun 70 vjetë, dhe thotë kam qenë dikun 20 vjetë. 20 vjetë. Jemi në festën e viti 3 edhe nuk na shkon viti, mbar viti 2020, pa zërin e juj. A na këndoni një këngë sonte? Pa tjetër, pa tjetër, një gjithë dëshire. Pa tjetër. Edhe atë zbashku do të aktuam, ja veqë vetë. Pa tjetër. Pa tjetër. Pa tjetër. Pa tjetër. Ah, ah, ah.
Faleminderit shumë. Bravo. Faleminderit. Tash më mirë po gjon se përpara. Po vetë zani nuk ka ndryshuar fare. Jo, përpara u dok pak më bukur e tash më bukur po këndon. Merr me men. Po, shumë më bukur. Me përvojë. Për çdo zonë, për çdo. Edhe shpresa edhe riza. Absolutisht ju kanë shumë fare. Tash më bukur po dukeni, por përpara keni këndu më dop tash edhe më mirë po këndoni. Vesh a di pse verit? Pse aty ishte me mong shkurta këtu me mong gota. Tash je pak ma, tash ma ku për mong. Pak, duhet një tru. Atërë, do të vazhdojmë rjedhën e emisionit natyrisht, sepse po shoqë që ka një atmosferë shumë festive dhe falimderi shumë që nga kemi zbukuru arkivin dhe natyrisht kemi bërë këtë ndaj e në kasë vetëm për ju që keni kontribu shumë në televizion. Nuk do të ishte interesant kënga pa humorin. Ne dim fare mirë që e kove të fundit janë shtu edhe dënimet e policisë ndojherë. Apo? Edhe kemi pas skeqe të tëra televizionet Prishtinë që janë punu për këto dënime her pasere. Po edhe roli policit shkën këgja. Po, po, se kishë vyë dhe tash me pose, tash javë kanë rritë rogat e matë. E po, ma nështë da ma mirë. Po, propozaj tash ojmë një skeq të juajen të televizionet Prishtinës, të punuar pra me Ibrahim Krakovën, Lecin e Ndjerë dhe Qumili naturisht Sevdain, dhe pas taj këtejme ta diskutojmë pak. Po, me cekë me njëmën e Mustafa Halilit, kërë e redaktor, që ka bo një punë të modhe shumë, se këtë mund, se dhe modhe ka shtinë shumë herë kokën atë ku nuk duhet, vetëm e vetëm përmi që do skeqe pak ma se ishte sistemi tjilë. E qartë. Ki nostalgji ta shikojmë? E shikojmë bashkë pra pas taj këtejme. Pa tjetër. Tesha dhe polizit rinë fare mirë, por këto tesha e minësu me t'i po gjithë. A është kjo që pa tjetët du t'i kesh që t'hysh në rëll apo si është kjo? Ka pas rrasë kur nuk i kum pas tesha të o duhet me bo humër, e di mi e që s'ku mujt me qenë nivellë, sepse me dërdit pa këto tesha nuk muj me hi në element. O këtën, vetë është, vetë e tiju. Që për shamull, po të mështë i kisha këto tesha, tash jo kësha të regu një Barcelit, pa këto tesha nuk isha mujtë me të regu. A jo, pëse? Po masi se thash, du të muhin në element të spirituizmit. Po tash do t'ju të regoj, a bën me të regu një vitë? Po, po, pa tjetër, në në. E rren një shublok një. Nëse do në vitë, atë një Barcelit të regu. Një Barcelit, mi, Barcelit vitë, vetëm e ka të bën emozionin e atrakcionin. Që ngjyra e flokëve t'kishë ndru prej gjirimit. E, ka ndru ngjyra e flokëve, dhe kjo është një ngjyrë, është e quajtur pej Zavalli. Fjolla Zavalli, a bën që me të regu atë, s'ka në vërdo. Ja, s'ka në vërdo, vërdo është lija. Mu më nërtin shumë komët, sepse edhe ke sportistave ma mërmeja që që shkesh kjo, edhe ti nërtin durët, se kjo me durë ka po. Dhe më thotë, gjithë sportist e ka deformititin e vetë. Dhe më thotë, ti nërtin durët, mu më nërtin komët. Sporti, me sportin a morë shumë. Edhe thash, shoqë, thash, tash frikë, thash, do qera pa të leshta se dimni, seriosisht, pun pijen komët të një. Si të pijen komët, gjaki nuk qarkullon, nuk mund me bon zhvillime të natës edhe të... Normal. E mirë. Tha gruja tha, ani tha, gjojnë leshin. Që leshin? Po de, me mija si. Aje dike që su ne gjojnë edhe, dhe me... Se ku din tash, e du të leshin, shlung të leshin, du të madhe edhe me... Me tjera. Po me tjera, ani këtë. Lype, për fatin tem një unë që ashtu, mi në zikëm gjithë tash, një plak të shi tash. Mi dita, halë, mi dita. Sa leshi, tha dënë komplet, tha, a me shlunga. Me shlunga, sa shlunga leshit, 25 euro, mirë. Thash e kjo, qaqë, thash vë. Në me shtajtë më duke, thash më falë, po u shpërja kesi, unë, thash oj halë. Shumë shtrejt, thash, a bon ma pështë, këtë mu ka gju. Pisi e thivët, idiot, kreten, ma pështë, a qaj leshi ma pështë, e ka blej Hasani para 40 vjetë. Po, unë i shkriti, po ka dash nuk me nëve, hup! Shkoj, ja, unë një me pacilim, po një me të leshe kishë pas bëja soni. Edhe kemë bëjt pacilim. Falim dhe shumë, jemë aftë, falim dhe shumë. Herën e fundit, kur është matur, ka qenë 2.12 cm. A është rritur, në tregon veta i. Por, mësafiri ju një sotëm e ka shfridzuar për bukuri këtë veçanti që ja dha zoti.
Ferit Zekolli është basketbolisti i parë kosovare që kishte bërë emër jo vetëm në Kosovë, por në të gjithë shtetin e dikurshëm federativ. E shohim një material arkivor dhe kthehemi përsëri në studio. Dashamirët e basketbolit e njohin mirë këtë lejtarë. Është ky Ferit Zekolli i klubit Elektro Kosova, basketbolisti më i mirë i Kosovës. Ky djalë është 24 vjeçar, absolvent i teknologjisë, ashtu ka ndruar se do të bëhet basketbolist dhe një ditë të luaj me idolin e tij Qosiçin. Qosiçi është motivi i Zekollit që t'i kushtohet këtij sporti. Zotën dhe loja e Feritit pak a shumë i ngjan asaj të Qosiçit. A nuk vjen me dije këto të qelluara se Zekolli është në rrugë të mirë të arrijë famën e tij. Ferit Zekolli filloi të shoqërohet me topin e basketbollit si nxënës. Me basketbol ku filluat për qështë të zënë si shkollet nësme Mitrovic. Kryesisht kam bytë për treqen. A jeshte dhe klubi jemi parë, ku i patentuar edhe hapat e parë basketbolit. Më ndej Prishtinë këri atë, no? Po, me vazhdimin e studimeve, erdha në Prishtinë, u registrua për ekipen e universitetit, ku gjyrat i këti klubi mbrojta masë 2 vjetë, ndërsa me hyrjen Elektro-Kosovës ligin e 2 qëndrore, kaluan Elektro-Kosovë, ku edhe gjerëve tani jam antari të ekipit. Feriti tani është basketbolisti më i dalluar i qetës e Bardhë Nushit. Në çdo ndeshje është më efikasi. Mesatarja e koshave të tij të shënuar është 35 në një ndeshje. Është kosh shënuesi më i mirë i ekipit dhe i ligës. Në turnirin e basketbollit Mitrovic kundër Crvena Zvezda të Beogradit 68 herë qelloi koshin kundërshtar. Në sulm është i pagabueshëm, ndërsa në mbrojtje i pakalueshëm. Janë të njohura sidomos rampat e tij që shikuesit i entuziazmojnë. Për plasmanin e Elektro Kosovës në vendin e tretë, Feriti ka merita të mëdha. Si çdo sportist tjetër edhe ky virtuoz midis koshave ka përjetuar çaste dëshpërimi. Vivi më i madh kishte me qen kur Kosova gjithsesi Elektro Kosova kishte me hyrë i parë, ndërsa dëshpërimi më i madh ka qenë vetë se ne kemi humbur kontar kundër Budućnosti Fitogradit me gjithë kohë ka marrë para sy të gjatë tërë ndeshje të udhëheshit. Basketbolli e prekupon këtë djalosh, por për fakultet dhe liber gjendet kohë. Sportin nuk më të nëzën studime, me gjithë që pak kohë nevojitet, por atë e mund të kompenzojmë. Undam ka sportisti i vishëm dhe studenti Solet Ferit Zekolli, me dëshirë që sunimet të tia të realizohen sa më parë. Zotri Ferit, a kanë ndru gjatësia 2.12 cm, a jeni rritë ma shumë? Ja, kanë ndru krenë gjitha onë, edhe gjatësia dhe mosha dhe flok të apishe ka ndryshu, sigurisht, dhe fatë barësisht që ka ndryshu tash. Unë po mujë me marë me menë, qysh do të duke mi edhe pas 50 viteve. Uraj. Si po e, uraj. Pa tjetër. Na i dim. Qëtësim a po këqyri. E dim që jeni inxinjer me profesion, po gjatësia ju ka paracit problem gjatë jetës, për shambull me gjetë nusën, dërshta? Po, s'po di jo, po më duke të kom pas për parësi, se i kumë qyrë veç ato që e në gjata edhe të bukra e qashtu e gjeta. Unë kruen time kur e kumë paku me nduaj jashtë me është dikosh, edhe shkova të studentat për i pesë që shtu shtu një femë, në thonë jo, thash jo, ma e është sigurisht e jashtë me dikun një një thot një shok, thot shqiptare, tha po, jo është, thash pa shqiptare, tha po, thash të pesë, thash nësë është shqiptare, që tu për ju thomë shpresë, thash, bom në një përhajf, që shma bom shpresa me gishtë, zonë shpresë, s'ka qenë. Po, thëmë bom në një prajë, edhe për mos mi ju lodhë, thashtë se e kemë mromje festive, që aty, ata ma bom në një prajë, unë e qovë hëmësitin edhe shpresa pa kanë diku aty se më kanë njohë. E, mësuzja, edhe sot asaj dite, po, zonjen më zaqet, e cila mi ka bëtë dë njëmë shumë të mirë, ata të martumë, tash mesa dhe nipa. I kemi, po, e fakt, a që ato 2.12 mi kanë shtu e gjithë ta gazetarë, ta kolekte, ju, po, për zotin. Dhe qështë ju këmë dukët shumë i malë. E po të regoj une, ka pas plot ma të maj, po është jo modesti, po kom qenë largë mas precizi, me qenë se ka insert nga shkolla lartë pedagogjike, fizkulturës ku edhe cima edhe peci, kanë studiu në atë shkollë, ja u këmë po hajrë në aty në profesorve, aty këmë mështruhe. Mas 12-ve njëtë natës, me gjevdetin e Njeri Fadil Vokre, Mehmet Bugujev, se Ismet e Krej, shkoj shumë muzik, unë e vazhdojsh ansalu, shtrojsh adhe veç shutin, e këta shkojshin hala, vazhdojshin ja, lushin me letra, ja, dishkane për muzika tjera, edhe për që ata ju në bose, unë shumë vonja këmë fillu me basketbol. Po përveç basketit, kemi po adhe aktrem, po
me këndu, kemi një që e kizo, edhe, shko, edhe, edhe zonit shkon. Edhe unë e tash jë më bërë pak. Provon, a e provon? Për dalën për shpresës edhe prej rizës, unë edhe atëherë jë më kohë një dëpt, e tash normal, pak ma i dëpt, po që që unë me provu e provu e gjithë. Hish, po, a një kongë, një mistrovë, një kongës, jena bashkë, dojna me rizës, që shpo këndën. A të shiren me band, apo? Ja, me band, me band. Cilin kongë? Ishte nivel, ishte nivel. Ishte nivel. Nuk diskutohet. Nuk diskutohet. Faleminderit. Faleminderit juve shumë. Ju sportista natyrisht që përveç sportit apo çfarë keni praktikuar dhe muzikën shumë shpesh duke ndajtur edhe me këngëtar sigurisht. Pak po, dhe veç unë tash nuk se kem thon kurrë, nuk e themi, kishe ka fillu historia prej neve se tash prej ndi do krej thon historia prej neve. Unë na veç e kena mësuar histori që atë pesë Skënderbeut anë ka filluar atë edhe se mojnë në po. Atëherë faleminderit shumë. Ishte e përkryer. Kjo strofë ishte e përkryer, gëzuar edhe një herë. Në hajde gëzuar. Natyrisht faleminderit. Natyrisht sportistët kanë zënë një vend të veçantë në programet e vitit 3, por ata kanë qenë edhe të popularizuar në atë kohë, si basketbolli, gjithashtu edhe boksi. Kam derin sonte ta kem në studio një nga boksierët më të mëdhej të asaj kohë, të viteve 80, Gjevdet Pecin. Pra, e kemi pa ato boksimet e tua, të cilat kanë qenë faktikisht një legjendë gjallë, bu e boksit. Ma dje, her-her, ka ndodhë që ta grushtosh edhe dikën tjetër në ring. Ka ndodhë që të grushtosh një gjyqtarin. Si ndodhe ai rast? Ka vazhdu, me qëllim ndodhe. Me qëllim? Si ndodhe ai rast? Po, shifni. Ka bo pa drejtë. Pa drejtësia ka fillu motin, sidomos në klubin e boksit Prishtina, kur djecën në atë kona kemi qenë pesare partë në ishë Jugoslavi, gjithmonë kemi pasë kundra. Unë edhe dëjsha një kohë më të rjekë, po e ndjeri la një momë, më bëjkët, një momë edhe si vjetë bona i pori, një momë edhe si vjetë bona i pori, e tash, hajtë. Këtë bështetën e kishtë në ty, edhe bëksar kjerë. Normal, se ata sikur aty qysh. Kategoria e fundit. Kategoria e fundit, ku pas fatin që jem ka një fundit. Qarë. Adin, e tash, bile kom një fotografi në Serberomi që është unë njëllë një duar dhejtë. Vesh bine rezultatin në nënë dhejtë une. Une është ty. Une, kry. Kësh i fundit. Edhe tash, ku më pëtë goric, me boksue, një kundështor që cilin 3 era, 4 era, ku më haru, sa era, ku më mujtë. Tash, edhe në shkallë dhe një shëshni, taj mas, se na edhe kemë boksu, por mas anë kemi najtë, kemë si shokë. Ja, tash më në kutuhet, nuk isha interesu, ma i gjyqtari, qërtin publik, qërtin publik, qërtin publik, nuk dëshin më bo në motë partë, se veç, na e kemë prishë Jugoslavinë. Ronda, që ato ka filluar. Edhe, ta ishi, veç, e këmë bose e festash ishë, ma dërës dhe në shmajtë. Edhe aty. Për gjithë ju që nuk i keni mëri të boksierin e famshëm Gjevdet Peci, do t'ju rikujtojmë një material arkivor të cilin e kemi tash dhe nga regjia propozoi ta lëshojmë që në mënyrë që të kthehemi dhe ta kujtojmë pak se si ishte si bokser. Titullin e tretë të kampionit vetror
kundështar janë Gjevde Teci dhe Milenko Andrić. Andrić është në fanel të bardhë. Për gjithë ju që nuk e keni ditur, ja ky është bokseri famshëm 85. Mjaft mirë. Po aki pa ka pas ndonjë dështim? Ka pas dështim? Ka pas dështim? Ja nuk e di fare. Ma të fuqishëm se ky. Kush? Jo, për me. E ka rzu të kështë në tokë? Po. Kush? Edhe nëse nuk ndëgjon edhe tjetërin sy, ma ndika o sy. E ka në kohë të u bashkë për një program të vitit të rinjë, shpresa. Ajo mohet menë shumë. Sigurisht, do të kemi edhe, po sa të kemi do të transmitojmë. Në vitet e ershme të ti ka qenë bukur aktiv në muzikë, ndërko vazhdon të shfaqet në festivalet të ndryshme. Një kohë ka shijuar edhe politikën, por muzika duket së është dashurime madhe për të. Sonte Besnik Krajkun e kemi këtu dhe në përmjet këngëve të ti, do të shojmë atë Besnikun e viteve të 70-ta. Fillimisht e kemi shkëputur këngën Syri Yt, Ai Qell me Shi e vitit 1975. Do ti tre?
Zotri Besnik, një gjirim i vitit 75, çfarë nostalgjie keni për atë kohë? Po, unë kam këtu nostalgji dyfisht, nga se kjo këngë ka qenë me tekst Jusuf Gërvallës, edhe për shkak të aktivitetit ti politik, incizimet me tekstet ti kanë qenë shkatruar gjitha. Quditrisht kjo ka shpëtu, edhe për këte kom marë shumë vonë vesh nga Teuta Muja, e cila rastësisht në arkive ka gjetë, edhe jam shumë falemderu se asaj edhe arkivit. Kështu që mas gati 20 e sa viteve për herë të parë pëndëgjoj këtë verzion, edhe pse unë e kom po një verzion kështu të ripërpunuar, mirë po verzionin original të kësaj kongë, mas mbi 20 viteve pëndëgjoj për herë të parë. Edhe si pëndjen vetën kur pesha në ato vite? Po, vakti e hakashtë. Sonte do doja të na këndonit një kongë këtu. Me shumë knaci. Skena tonë me bendin e RTK-s. E këndon një qytetare të vjetër, si thonë kështu. Qilnja të zemër, plot kujtime. Hajndirë. Zemër plot kujtime, qilnja zemër plot kujtime, qilu pramoj lulja ime, qilu pramoj lulja ime. Aj, hajde lule, bej, bej, beja lule. Aj, hajde lule, bej, promos riembyllur, pse mon këtë zemër të ndryllur, oh, pse mon këtë zemër të ndryllur. Aj, hajde lule, bej, bej, beja lule. Aj, hajde lule, bej, bej, beja lule. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit për rastin. Faleminderit. Dhe ju uroj vitin e ri. Faleminderit shumë. Faleminderit. Atëherë, nëse pra Jimi Hendrix ka bë me fol gitarën e tij, e kemi një mysafir i cili ka bërë çiftelinë e tij që të vajtojnë ndoshta pas here. E kemi e kam klasin që kam në studio Fatmir Makullin, i cili është një prej mjeshtrave të çiftelisë dhe cili ka qenë prezant bukur kohë në programet e vitit 3, sidomos në vitet e 80-ta kur ishin ato programe shumë të famshme dhe natyrisht nuk kishte tjetër, sepse vetëm televizioni i Prishtinës operonte. Ftoheshe gati për secilin vit dhe e mbaj mend që fillimi i vitit 3 niste me ty. Ashtu. A ka qenë ashtu? Ose mbaronte? Ka qenë kështu? Ishte ajo një kohë shumë e dhimshme për neve që ka kaluar, por edhe një kohë shumë krenare, për shkak se krenohemi të gjithë ne, kjo gjeneratë që kemi bërë diçka të mirë. Atëherë çdo gjë ka shku përmes institucioneve.
Unë i kumë aqim të lisë në operohet a fillimisht pa kur farë regulli, asë kemi thonë 3, 4, asë kur. Por kur kam arë në Prishtinë në vitet 80-89, dhe jemë registrua si antari shëshnisë kulturë artistike Rami Sadiku të studentve, atëherë kom fillu bashkëpunimin me profesionistë. Dhe pikën e parë që kemi bo shumë interesante bashkëpunimin apo inkorporimin e qiftelisë me instrumente të tjera, ka qenë një melodi ose thon fantazi për qiftelisë dhe orkestër, të cilën e kemi bo me profesorin të madhin Fari Beqirin. Pastaj ka vazhduar bashkëpunimet e mia edhe me Valton Beqirin e me të tjerë studenta që tani janë më të njoftun edhe në lamin e muzikës. Dhe prej aty do të thotë kemi bo diçka të mirë dhe për vitin e ri qiftelia ishte atraktive për shkak se u inkuadrun edhe instrumente të tjera që deri në atë kohë nuk kanë shumë më marrë me mend që në qiftelia më shku me bendin. Simbolion. Po, është simbolioni dhe kom pas derin që gjithmonë kom bashkëpunuar me profesionista deri në ditët e sotshme. Ndërkohë kemi dëgjuar dhe hitën ndërkombëtare që keni interpretuar me qifteli. Po tash po thuin në hap me kohën, unë e kam përcjell trendet të muzikës së bashkëkohore sepse qiftelia tani është avancuar shumë dhe ajo qiftelia e temperuar që i thonin tash me shumë perde, që mund të inkorporohet me gjitha instrumentet e tjera, ajo më rrin mi bo dhe gjitha muzikat e huja. Do të asgjë nuk mungon në qiftelinë e temperuar, çka ka një instrument cili do të qoftë botëror instrument. Prandaj këtë hitin e Despacito që e bon në vitin e fundit, ajo di që është mu imponu se ju e në vitin e kaluma, cili ke aj vetë, ku do që shkojshë, ku do që hishë, Despacito, në autobus, në kërë, muzikë, në gjithë kun, dhe më lindi ideja një dite, pe u shtrej kështu për qef, du një njërë dhe fillohë. Inshallah nuk e marim autorsin mas 50 vite me thonë që kjo kongë ju. A të të zgjojmë. Natyrisht, kjo ishte pika e bërë tash në vitin e ri 2020. Por sigurisht, ki nostalgji ta shikosh vetën se si e dukur i ri. Ta shikojmë. Ta shohim. Dhe kjo ishte Gjendriksi me qifteli. Duk vetja ma i ri këtu. Normal, shumë vite ma i ri. Dhe gjitha të pëthëm prap dhimsh me kua që e kaluar, por krenore. Atër falinderit shumë. Shkëputin e për një blok marketingu dhe pasaj do të themi prap, sepse do të prezentoj dhe këngëtart të cilë të kanë pika tjera muzikore dhe këthemi me një mëzën bashkë në studion e arkivit. Dy emra që i kanë dhënë shumë skenës sonë artistike dhe humoristike për vite me radhë i kemi sonte me nga një mesaj të çmuar nga ta. Urojmë shëndet dhe gjithat mirat për ta. Indjekim bashkë Leze Qena dhe Adem Mikulovci. Në vitin 2020, qithë njerëzimit në rruzullën toksor ju dishoj pache dhe rahati. Si do mos shqiptarve, të kenë shumë mirë kuptim dhe dashurim e zvesi, se vetëm ajo në mbanë. E përshëndes stafin e këti emisioni nga zemra, e sidomos punëtorët që i kanë hy arhivit, bravo, ashtu duhur, se nëse që përrit një keni me gjithë shumë gjanat mira, nëse ne si harrojmë
ata që kanë qenë para nesh, asë nesë du të harrojnë ata që kanë marë pas nesh. Ju dishojnë gjithat mirat dhe ju dënë shumë lezja. E di, edhe ju më dëni. Urime vitin e ri. Respekt për arkivin. Respekt që më mundësoj që unë të uroj vitin e ri qytetarëve të Kosovës. Të nderuar qytetarë, urime vitin e ri, urime me gojë plot dhe plot gëzime. Pa ta shpresu që ky vit i ri do të jetë vit i kthesës. Pa ta shpresu që do të jetë një vit kur Kosova më në fund do të bjenë në binart e shtetë formimit. Por ja që mu në prak të vitit ri, i morëm dy shuplaka shumë të këqia. Shuplaka e parë është gjykata e Hagës, e cila po mundohet që ta përdhosë luftën e UÇK-s. Ndërsa shuplaka e dytë është vendimi i avokatit popullit që ta suspendoj ligjin për pagat. Nuk e di ky njeri, a është i vetëdijshëm se çfarë formati po destabilizon Kosovën me këtë vendim të vetin. Kam frikë me përmasa shumë të këqija. Urime viti i ri dhe shpresojmë që unë ta kem gabim. Dhe këto ishin dhe pikat të cilat i kanë luajtur lezja me Gjevatin, naturisht, ndirë dhe Ademi, dhe pa ta nuk është bërë fare vitiri, dhe kështu kemi pas pika shumë dhe veçanta nga ta. Kjo ishte një prej vallëzimeve që kishin ndodhur vitet të të dhjeta. Naturisht, vazhdojmë programin tonë festiv të arkivit, pra me një këngë të bukur nga Shpresa Gashi. Dhe kjo është një këngë e cila është kënduar mjaft kohë në televizionin Prishtinës dhe bëhet fjalë për këngën Kroj fshatit tu. Kjo është këngë e shkruar apo sa fat nga Pranvera Badivuku. Kroj fshatit tu, është? Po. Okej. Okay. Kroj fshatit tu. Por e kompozuar nga Pranvera Badivuku. Okej. Okay. Jo, ajo Kroj fshatit tu që e din gjithë e popullore. Është tjetër. Ta ndjekim kena nostalgji për ta ndjekur dhe pastaj kthehemi prapë në studio, natyrisht. Ti sa ti to, po je i bulua.
edhe një këngë ndryshe kryefshatit ton. Kemi menduar që është ajo kënga e famshme, por kjo ishte mirë, e interpretuar mjaft bukur nga ju. Po, dhe nga Pranvera Badivuku e ka shkruar këtë këngë dhe fatkeqësisht nuk është ndëgjuar asnjëherë se kam dëgjuar përposin këtë koncertin që është interpretuar direkt. Është punuar më shumë për kushtim atëherë, ka pas filtra televizioni aso kohë i Prishtinës, edhe nuk janë bo ad hoc emisionet e falni, viti 3, por është punu vërtet me përkushtim me shumë entuziasm, me një teknologji natyrisht josit, sodit, shumë matë vjetër, por është punu me entuziasm. Pra ndaj rinisi uroj shumë entuziasm, edhe uroj të kenë vullnet për pun, jo vetë për lek, uroj të shofë si vjetë shumë ftyra të qeshura, shumë të ftyra të hareshme, të rinja. Edhe të shpresojmë të shohësh natyrisht, sepse unë e njohëm za përveç që jemi pak më të ri se ju, kështu e kemi një entuziazëm për të bërë me ju dhonë. Mundohemi. Natyrisht, po, e kom vrejtë, por ju nuk keni ajo gjenerata krejtë e reja. Edhe jo, si e pak ma e mesme. Jo, nuk kemi. Atëherë do të vazhdojmë me një këngë tjetër nga këngëtari jonë Riza Bytyqi, të cilën e këndoj në një nga programet festive të radio-televizionit të Prishtinës, e shëshruar nga Shëshria Kulturore Artistike Rami Sadiku. E shojmë pra këtë gjerim dhe këthejmë i përsëri. Shmërre zemrën e krahënor, për një cudë dhe dhukunor, për një cudë dhe dhukunor, shmërre zemrën e krahënor, për se ka shoqën ma besori, kushën je pa denderon, kushën je pa denderon, një brigada jo drejton, po kur ta shifri të i punu, e dhe të hapi të jelë ju, kemi pa, po po, si punon, po po, Brigadiere si che no tie e a cempre erte par del punore ptoma negra aio buse gasme i hercaloi el mugare el mafito lume vetta tiene acción el mugare el macaloi e o brigadieri a di Poçti bel kurune du Poçti bel kurune du Po une du se a shpuntore Si te shkendri me me flet Si te shkendri me me flet Si te shkendri me me flet Ma t'i cuce nuk e qenë Ma t'i cuce nuk e qenë Po kur ta shikri t'i punu E dhe t'nga zloni pare ju Kemi pa Po po Si puno Po po Pra ta e me krafjo dëra Brigat njere si keno tiene acción el lugar el macaloi e o brigadieri a dëto Zotri Bytyqi, a ju kujtohet ky xhirim, cilin vet është bërë për afërsisht? Po, besoj dikun viteve të 10-ta, 82-3. Një këngë, prej këngëve shumë që kemi pasur në repertuar atëherë. Pashtërisht, sigurisht, jeni këndu. Po, si organizoheshit atëherë për programet e vitit 3? Programet e vitit të ri atëherë u bëjshin, organizoheshin në mënyrë pak më masive. Edhe drejtë me thanë, marrshin pjesë më shumë interpretues. Po. Kryesisht programet i kemi bërë me ndihmën e profesorit Fari Beqiri, së mundëm me pajacekate. Ishin programet të cilat janë pëlqyer atë kohë herë së kurin shumë. Edhe sot, e kësaj dite, njerëzit flasin për ato programe, qysh nuk ka më asjo programe në Edhe ka qenë i vetmi televizion, ka qenë pak ma interesant. Normal, edhe njërë shikuar prej në qilëve, tash
Po ndahen shikuesit. Edhe keni qenë gjithmoni për zgjedhën me qenë programe festive. Po, normal, me përparësi. Natyrisht që humori ishte pjesë gjithmonë, pjesë përbërëse këtë në programe festive. Natyrisht. Dhe cimas i zakonisht se cilin program të vitit tri kemi pas prezent. Ato e me të ishin përsheshin një njojë mjaft gjatë kohë, sepse keni qenë këto programe dhe keni bërë me skenare shumë të mira në atë kohë. Mi po tash edhe humori ka bo një evoluim, ose një, ma thamë mirë, tash pak në munges të financave, edhe televizionet, edhe kasetat, edhe privatizimi. Për shemë tash ka raste kur e ka diku shpare, edhe ti investojnë me bo një humor. Ajë mund me qenë bagerist, i bagerit, ha? Ti di bageristi? Që kemë një rasta një kaset, tash më një bëna më një investojnë, bash bagerist. Edhe në e laporet këtën e mi, po kur janë isë më thamë falë, ta që të nuk bon qështu, janë isë edhe më në upërzije. Edhe regjisur? Po, edhe regjisur, skena, po. Shka kujtu, tha, dhe më thone, tha, po mirë, bre, bu, ja, ja, tha, tha, unë e poret, për dhe, që kemi hik me to menzi, preja të uftën. E një pej vizë Barçoletave ishte ato, edhe për një me ushtu në Prishtinë, s'po du mja kalzu, është një qebaptore shumë e mirë, pa ta hunger një ofdit, me të vërtit u befasova, qebapa që ka së mdaj. Kvalitet të mirë, shumë, unë i që e shashru, këtë një, u pa të më kënoti, edhe lirë, edhe mirë, uhti. Ta është e marë grunë, grunë i ditë edhe shkumë të ajë, kur shkumë ata qebapa të ishin zvoglu, që ka që. Orit lokacioni. Orë, ja. Me dhinauti se bashkë të gruja din dvogël. Si ke livdu. Thash, po ti bre, thash, gruja tha, a, tha, në vend të mirë, paske që, ku ina ta që popa të mëlaj, kështu. Orë, thash, të di shka u mo, u e ti, thash, i gotë, thash, shka u mo. Thash, të mirë, dvogër shumë, një me, ma gori nuk cëfë për ditë. Kishëm gërë në mishë ma gori, sa të më shumë. A dhe, më përmendë një skenarët e mund të që keni bërë, naturisht për programe vitit 3. Ta shojmë një skeç të juajnë me skenar në atë kohë dhe pas taj këthejmë i prapë. Okej, okej. Dalip, a ka këtu? Ka dhe pro këzuar. A ka Dalip? A ka Dalip, thash, a ka? U dhe jam? A që a Dalipi shumë i marë i shukë me ingur? Në ofta. Që, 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 që. Cili ke Dalipi? Ola. I diri donit? Shpo të qaj vetë, baba. Shë, jo. Se më dhoj, Irok, shka u bo mërë? Shka? Ue, po mirë ka bonit, se poli, vla? Ku ke ngusht? Vëlla se nuk jam as Dalipi, as Gjoni Donit. Ho, ho, ja këm shua. Ore, ore, ore! Dimen ki qare! Qare, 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 hoppa! Qështë shpendion kët mohabet! Se merken të nëjë gore! Gore, gore, gore! Fa martimen, dimen ki qare! Qare, qare! La, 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 Pararam! Rama hile, fale a naj fjoll! Fjoll, fjoll, fjoll! Se mas taj kre, për me dol! Dol, dol, dol! Ja përshet, gjith në ndës përza gjumi! Dume, dume, dume! Me sa pak jesh i kajt ka të unë! Tune, tune, tune! Are, ma, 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 shërbet! Hoppa! Që shpello ke... Mokë! Kështë du mori me skenona atë ku? Por dhe diçka vrejta më ndryshe. Edhe teshat, ato teshat që jemi mësu me t'i parë nuk po t'i shohim. Tash, unë mu mi kona shumë virshlet. Apo? Jëm tip shumë qiho, të më thonë, standardi o rritë. Mos morja, si e ti që këmë qenë futbolist. Edhe ato teshat, i kom nga... A i këti kënë? Po, i kom nga garazh. Mi e po, moti nuk i kom lo, ku e kom di që nuk i kom lo, ku shkove me këqyrë një kryshe me të cëft. Pa lomë, këtë jam aty. Edhe borë kishë pas, tash shdo vitrinë, po kemi borë. Po, shqyqoni, janë disa gjonat të cilat miren me kompozimin e nivellit të ujtë në Himalaje. Kompozimit të ujtë në Himalaje. Mirë, mirë. Falim dhe. Feritin, jemi su artashojmë basketbolist. Dë gjumë të këndu mjaftë bukur. Por... Ka dhe talente tjera. Por që jeni edhe aktor, pa kushet dhe. Dhe ma dje keni luajtu në një film
për cilin film do të zbulojmë tani me një material arkivor. Nuk është proka si paloka, proka i ri në siel shi. Proka i vjetër në siel breshën. Proka i ri në siel shi. Proka i vjetër në siel breshën. Jo po shi. Jo po breshën. Jo po shi. Jo po breshën. Proka i ri në siel shi. Proka i vjetër në siel breshën. Jo po shi. Jo po... Ju të dy, që edhe ti, shkoni të anjetë më pris një atje e lartë të kula. Pse të kula? Gjbëm zëtërote! Ju dy pse u rafët, e ti pse si lartë rafët. Edhe dy. Dy e dy, se do t'laj lesh në ta tre sonde. Kjo ishte Ferenc Zekoli. Ja bukur, edhe aktor në atë kohë të merrin në për filmat të ndryshëm? Po, para këti filmi kom lujtë edhe kur pranvera vonohet. Vetëm sa ju më këthim nga Zara, i ka qenë vitin 1978, ka qenë. Kështu që kom pos telefonata nga gjithë Europa. S'keni me ndu me vazhdu me aktrimin, dojarë? Jo, shumë. Po, unë e lusha që atër më ka që vetë nga mollin, si kur se që ta është këta shokë tonë, pas një ditë shkollë edhe më bo artist, si kur këta jë më bo inxinjerat, doktoraj. Në atë kohë, po, konë pyte talenti, po, këtu ta është edhe talenti, po, mungon si mo. Që është është? Këto insertet kënë prej filmit Proka, po, të regjisorit mirë njohën Qoses, po, edhe dy aktorët, po, këtu që këmë pas rolin, Vlëzret Qena, Muarremi edhe Gjevatit, tanit ndjerët, po, ishte, por, këtu e kësha, Po, ku këshin gjithë atë gomarë? Ate e kanë gjithë, vëqy, aji, për të regoj e gomari, këshin edhe njën prej aktorve matë mirë, se mas pakti i kemi reprizu që po thëtë shpresa, po. Edhe ka qenë vera, ka qenë edhe, ju në kondë dhe problema, po, jo, dhe problema e lëshëshin mizat. Po fati që unë atër isha aktive dhe isha ende dhe muskulaturën e fort e me kombe nalësha. Jo, jo, ndalësha gomarin, së të vretë ke heqë. Edhe tjetëri fatë, ma i madhiti ishë që vetëm se kur, normal, kur thotë si kur ju tash, kamera kur kyqet e ne, na filloj shumë, unë e hypësha se krejtë rësha në kombë, se kombë të gjatë, po, rësha për mi gomarin e kështu që ka pas fatë. Ka qenë një skeç, tash s'pi ju të regoj, cëlla aktore, edhe më thëjke Isa jo, thëjke nuk po del mirë, qështë po del mirë, u dufke mrapa me kapo në atë aktoren, edhe tash me dalë ato pak gishtrinjt, me dalë pak ma ashper edhe shumë, thëjke mo, thëjke se më përtet burri. Apo kuptan? Nuk u dufke, po, ajo u përsërit ma shpesh, se unë se shtërngojshë. A i thëjke shtërngohë, regjisori. Ke pas emocionë. A me shtërngu ma gorin si ato. Zdi shaka, konë me ndëgju. Ka qenë edhe këtu. Pak ma herët e përmendim atë projektin ku Zotri Gjevdete dhe Zonja Shpresa janë bashkë, dhe me thëmë bëtë fjallë për këngën Dashurova unë një vashë. Shohim tash gjirimin edhe bisedojmë pak për këtë gjirim, për këtë projekt. Thank you.
Zotri Gjevdet e Pame dhe një gjirim që falem pak ma herët, pra aty jeni edhe këngëtar, besa dhe aktori mirë, na trego pak për këtë projekt, së bashku me zonjën shpresë. Ju pe përmend një atë këte si aktor, por jo mu si... Si boksere. Që të dy, e realizut shumë mirë. Ka qenë manifestimi vitit 3. Qëfar viti ka qenë kjo? Ka qenë show program vitet 77. 77, 78. Vitet 70. E kujt ishte ideja? Kjo ka qenë grand. Kjo ishte krejt me skenarin e Fari Beqirit. Fari Beqirit, krejt me skenarin e Fari Beqirit ka qenë. Pas vit 3, program vitit 3 pa Fari Beqirit. Unë e kishe vanua për ushtrimeve, kjo nervoz. Hitë si kanë përngjoha ata djemë Fari ju. Skenaret e ti edhe puna ti e palodhshme. Hitë si kanë përngja, po thëmë ata djemë Fahriut. Ja. Po, se ju në bo matë mirë se ajë, palidhje. Kanë njëngja, kanë dojë. Tani do shohim se në kanë ardhë dhe një urim nga këngëtari ju një ur, nga Peja, se për këndë për të fjallë do të shohim në vazhdim. Për shëndetje, unë jëmë Dani. Të gjithë shqiptare, ku do që janë, gëzuar viti ri 2020, pa që të fatë shëndet, dhe lumëturin e familjet e juja. Emisioni arkivi këtu në RTK do t'i editoj disa kang të hershme, ku mendoj që për muzikantar edhe për juve si shikus të emisionit arkivi do t'jen befasi. Mendoj që kanë mjë përqyrë. Qilë lullet hapu gondje, i mërë bukurit.
moglie i barburi, sempre se ci mangore spirti, ma c'è il sole che nasce, non ci chioie, non mai. Oppa! Sempre se ci mangore spirti, ma c'è il sole che nasce, non ci chioie, non mai. Jana erdi tot bandvela, blot me lule ti kuche. Jana erdi tot bandvela, blot me lule ti kuche. Njeti t'paqis, ty t'i gjova, pra ti e për muhe. Njeti t'paqis, ty t'i gjova, pra ti e për muhe. Zemre, se qma mbore shpirtin, ma qënë sove kna qem, kur që gjoje më hajte. Opa! Zemre, se qma mbore shpirtin, ma qënë sove kna qem, kur që gjoje më hajte. Urimet e këngëtarëve nuk mbarojnë me kaq. Përshëndetje kemi edhe nga Violeta Kajtazi, e cila dikur këndonte në Sofrën Pejane. Dua t'ju falenderoj nga zemra arkivën e Radio Televizionit Kosovës dhe gjithë juve, shikues të Radio Televizionit Kosovës, që më keni përkrojt gjatë gjithë karrierës sime.
momentin e përshtatshëm do të jem aty me ju dhe live. Dua nga zemra t'ju uroj gjithëve gëzuar 2020, duke i uruar shumë shëndet, dashuri dhe gjithë të mirat juve dhe familjeve t'juaja. Gëzuar. Gjithashtu urime na ka dërguar edhe Violet Kukaj. Lejoni që përmes emisionit tuaj arkiv t'i përshëndes dhe t'i uroj vitin 2020 gjithë shqiptarëve kudo që janë. Uroj pikë së pari që t'kenë shëndet, paqe, dashuri, solidaritet, gjithat mirat në familjen të tyre. Urime dhe njëherë gjithë popullim kudo që është. Urime 2020.
pas këtyre dy këngëtarëve, po i prezentojmë natyrisht edhe këngët e tjera të cilat i kam nga mysafirët të cilët kam në studio. Do të prezentoj një këngë të vitit 1974 regjistruar në televizionin e Prishtinës atëherë nga Besni Krajku. Ta shohim dhe pastaj do të kthehemi prapë. Dhe të vërshoj këtë botë kënjështare, ku humbi, humbi
Atëherë, pam këtë gjirim të vitit 1974. Ishte një këngë interesante nga ju. Në atë kohë, filluat karierën e juaj si këngëtar, apo si shkoj? Po, kjo është konga me cilën kam debitu në akordet e Kosovës. Është konga e Musa Ramadanit, edhe teksti i ti. Dhe është konga e parë me cilën jëm paraqit festival, i cili atër ka qenë festival shumë prestigjios, akordet e Kosovës. Ju ndërkohë keni vazhdua dhe në festivalet tjera të meni? Po, kom marë pjesë mbi 10-12 festivalet akordeve, në festival të Opatis, 3 herë kom marë pjesë, që atër ka qenë në rangun e festivalit për dërgim të këngëve në Eurovision. Dhe me shumë gjirime në radio. Por befasit e emisionet arkivi nuk mbarojnë këtu. Pra, emisionet arkivi ka dhe një befasi edhe për një mikë dhe artistin tonë, i cili ku dë ka qenë me tingujt e ti të bukur dhe ka performuar. Pra, kemi parë, ku se kemi parë? Një në muzikë, po thuaj se në shumë programe muzikore të hershme, në Shoqërinë Kulturore Artistike Rami Sadiku, dhe grupin Corona, dhe naturisht edhe duke performuar edhe vetë. E shohim Valtorin herëherë si instrumentist dhe herëherë si kompozitor, herë si dirigent, por si fëmijë nuk e kemi parë. Dhe a ishte vetëm 5-vjeçari, ullu në piano bashkë me të atin e ti, profesor Fari Peqirin, që në adhuron këngën e partë të ti si fëmi. Nga atër dhe sot, Valtoni është Valtoni muzikës. E ndjekim këto pamjet të cilat ja kemi për befasi Valtonit. Ti shohim dhe pastaj do të kthehemi ta ti komentojmë këto. Sa vete kjeti? 5. I kujt jeti? I Mitrovicës. I Mitrovicës? I kujt jeti? Si që të bëjt? Hare Beqiri. Ishte befasia për Valtori, sigurisht, po urdhëm. E po se si të duk, ishte 5 vjeqar këtu. E ki di që egzistojnë këto pamje në arkiva, po jo? Jo, po ne... Mua nuk përdi kur kom fillu me dalë në televizion prej basës dhe arkivës juj. Po, ju përmendë këngëtar, jo zëri, jo bukuria, unë e kështë shagishtin, thesha, am ka me të që kështë. Jo. Si të duk, gjëri? Interesant, si fëmi? To janë raste të ralla ku e shohim ne veten në këtë formë, në këtë mënyrë. Natyrisht shihet që kom pas një tutor para mas veti, për mi veti, në bashkëtim me kohë, më marrë në muzikë dhe besoj që nuk ka gabu. Dhe me këtë rast them gjithë prindit që mendojnë që kanë fëmijët e tyre talent,
le t'i japim mundësin, më dhe janë profesionistët të cilët e vendosin, apo e caktojnë sakt talentin e tyre, por në shohë se e shohin që fëmiju i tyre është talentum për çfarë do lloj arti, mos të hezitojnë t'i bëjnë kushtet, t'i bëjnë mundësit, prandaj përshfrytëzojmë këtë insert që t'i promovojmë edhe fëmijët e ardhshëm, artistët e ardhshëm. Kjo ta përkujtojmë që kjo është viti 1972, dhe është gjerim e viti 1972. Që është 75 vjeç. Po dhe që është se gjithë me kërështë. Po me sheshim e 70, dërët 70. Valtonin kur ka qenë 4 vjeqarë, edhe më thirë të fari peqirit e ke e jam e ndëgju, e ndëgjëshë. Bëke disa edhe me fshisë. Si aktor ishte, mëse interpretante, unë e njofë dhe më të vogël. Ju keni pas, me profesorin me farë, ju keni pas pak punë për vitri, unë kom pas tanë vitin, se kom pas letë. Faleminderit për durimin. E ku ke tregu ma shumë talent në atë kohë, dhe më thonë, që pëthonë edhe në këndim, edhe në piano dhe... Po, tash, ndoshta edhe nuk e din, shumica unë kom fillu me violin, fillimisht. Dhe kemi pas një aksident pikrisht në vitet e 70-ta dhe pastaj s'kam pas mundësi me vendos violinën për shkak të çepjes që kam pas këtu. Pastaj dola në violoncello. Profesori ishte një vjet, më ishim Mitrovica ende atëherë, nuk erdhi më. Mandej herën e tretë vërteta pianoja, pastaj me piano kam filluar, kam vazhdu. Prandaj ka mbeti gjithanshëm. Gjithsesi. Dhe natyrisht e thatë vet. Edhe ministër kur keni qenë, sonë vazhdoj me tani ministër, në atë kohë kam punuar. Po në atë kohë kam pas fort kështu merak me mësuit ministër, më kanë thirrë shumë misa për ofës e Valton, kështu që ajo është post i cili është i paracaktuar, dihet se kryen funksionin dhe puna do të vazhdo. Ju e dini gjithë më shumë kam dëshirë me qenë këtu me këta kolegë, se sa me orë këndej, por faleminderit për ftesën. Atëherë faleminderit edhe për juve për prezencën që na keni zbukuruar me bendin, natyrisht edhe në veçën tuaj. Shkojmë në një blok marketingu, natyrisht sepse pa njerëz të cilët i mundsojnë programet e tilla, nuk ka, në ditët e sotme nuk ka se si të ecim për parë. Pra e shkojmë me blok marketingu dhe pasaj të kthejme prapë për pjesën përmbyllëse të emisionit arkivi. Programi festiv në emisionin arkivi nuk mbaron me kaq. Vazhdojmë me pikat e radhës. Është fjala për këngën Xhelem Xhelem, një këngë një rome ka provokuar shumë artistë të vendeve të ndryshme që ta këndojnë atë. Një version të kësaj këngë na sjell sonte këngëtarja Shpresa Gashi. Thank you.
Atër, kur bashkon dy zëra të bukur, të artistve edhe këngë të vinë të bukura. E tillë ishte edhe kënga Po të jemi bashk ne të dy. Duet i kënduar në mes të Riza Bityqit dhe Shpesa Gosh. Ta ndjekim edhe këtë këngë sepse është mjaft e mirë. Ta gjithë në hije dhe se më konën hije tri E tjene shova krojeve, krojeve ku bini ti Një duet i mrekullueshëm në atë kohë. Riza? Po dhe kjo ishte një këngë realizume në ato vitet të dhjetë që ty pare të kumduket. Ma herët pak. Ma herët zbesoj, të dhjetë. Në shpesë në gjdo paracitje e një dokë shumë bukur edhe freskët. Si keni arrit në atë kohë, tu e di që nuk kemi pasë si tash që kemi kreator, grimer. Po, vetë jam mundu si edhe tash vetë. Në grimin... Ishte kënësi me këndua me te? Ko pas problemu në pak një ko, për atë kangë, të kujtohet? Me ke për... Po, të ishin përdo gjelozia. A, s'me tregu të ashtë, kom pas probleme edhe une? Ti se jo une! A ti? A ti pse, gruja në atë ko ishte pak me shëndete dëptë. Edhe tash kur... E këshin pa shumë njërë shtu. Po, e këshin pa këtë gjerim, i këshin thanë në nanës të grues. Përse ata përrin në dop të gruja, a përshjef që po këndon me shpesën,
Edhe Adin me kon ka pas probleme. Me Medi Hasin. A, me vim, pa. Do të vazhdojmë me humor dhe e shohim një pik humoristike nga Cima dhe Treshi për Sheshi bëhet fjalë për një provim në shkollë. Kuptojmë sintezën e mrenshme dhe të jashtme të fushave të cilat ndodhin në mrendi dhe në jashtësi. Pasi që kemi mrena, rosa, gurë dhe qymyr. Në rëthinën e tyne ndodhin edhe vulkanit të cilat zbërthehen me nxehtësina vjetë dhe kunisht të mëdhoja. Për shemë, shpund, shpund, shpund. Ato zbërthehen me njerëzimin i cili konstatohet se nivelizimi i tyre mund të jetë i shnosh dhe argumentus pasi që në mungesë të divergjencave dhe konsekuences shoqërore. Mirë po, shiqeni, desha të temë, pasi që në munges të shtrimjës e materialit në shëtimor dhe masave, kemi përkrahjen e subtilitetit dhe koshjetit sociologjike, njëzimi nuk mund me egzistu, pasi që ju shqitimi kemi rasa, ato shinat të cilat eksplodohen dhe ujnat kimike, ujtën, zëtësia, e tjera, pasi që kurse ato gjitha bin dhe avullimi i tyne bëhet të shumë. Të mshile dera, mshile dera. Përreshërt kimike, cëllës shtrihen me zbërthimin e substancave, ha dy e sokotër, atër ato bjen dhejtë avullimi dhe shtrimja e kokzollave të cëllat thymja e pesticideve dhe të cëllat argumentive. Kaj, që më bune kërë kumoni. Oj, kom thonë mos së shumë së buar, po dollë për shrazotën. E hiuri. Hen, bro, të shamen, së. Hajt, bismillohës. Hen. Kam dhe edhe për mëllët. Masa që me la mujtë, eh? A je pregatit, a jo? A lojnë të mërbos. Tash sot mu një bëni garet edhe ju dhe une se... Adi, une kom vish për zanjot këtë diplomë se... Ajt, hajt se di, kem parasysh. Faleminderit. Masa që me la, du është të përgjigjesh në pyetje. Ska është një sen i vogël, në formë të barkës, por me lidhësa. Me lidhë. Me lidhësa? Me lidhësa. Ajo duhet mu konë me lidhësa, që shta gjithë, po me lidhësa. A dhe lidhën edhe zgjivën? Po e dima ato edhe lidhën edhe zgjivën. Po qka është më qaqumë? A është një farë... Qka është më qaqumë? është pan... Jo, është që... Me lidhësa. Me lidhësa, është me lidhësa. Me lidhësa, lidhë. Kundra! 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 Bravo, bravo, bësa qëmi! Bravo, kaljova! Bravo, bësa qëmi! Firelleci! Maroj, a? Po, maroj. Ditën e mirë, bësa qëmi! Ditën e mirë, bësa qëmi! Filet! Filet! Qëka të vjetë, bra? Kaljova! O, shëtë? Kaljova, lë! Qëka të vjetë? Kur që, kalajur, hitë më së tutë, pesë porë më si jepë. Dyresin, shkojnë një sën në formë të borkës, me lidhësa, ti thuj kundra, mësharo me lidhësa. Jaj, thamone. Po, thuj kundra. Kusha që i të qëtë që rafë, i së drejë që rafë. Hajt, jeshtë, hajt, në po filip me hinë provim. Hajt, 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 hajt. Mirë dita. Mirë dita, Felec. Të po kanë e në gjurë, la që. Jo, që mujtë ti, a ujtë. Felec, kur në ujo? Dua, la, la. Kështu që në kontet kësaj, për fund të mjëdhën e kam një vitë shkurt nëse bërë. Patjet. Barcelet. Barcelet, po, okej. Mirë, dhe? Vjen njënit Kosovatron, që edhin autobusat,
Thacim, shka po bën shtu aje tranua, unë ju hi në autobusave re një putësha. Krej, 20 autobusa, të 20 i kum putë, tuk. Tha, kum po bëdhë, veqë si budollë, mi putë, autobus pa tani, a bën me dipë si pi putë. Unë nuk e disha, një unë i pishityni autobusave, i ka kojtë në unën, vihrën, ma ko bollëm, e spiti cili, e hi në re në mi putë. Lijem batutit dhe rëzot, pak humor i zi, kjo poshë. Unë të akalojmë për këtë vitri. Si do qoftë... Jo, so humor i zi, se o kërë autobusit kuqë. Son të lartë politikës, po përdu pak me të pytë për vizat, që apë ndodhë me vizat, a presim vitin arshëm me vizat, se prit Krishtlindjet, prit pranverën, verën, nuk ka vizat. Kom shpres që vizat do të bohen në vitin 2018. Jo. Kështë premtime ma nuk përdojmë. Për momentin në kemë probleme, që une populli për veti kom probleme me vizat, tash menzi ma kanë dhe, ma jepshin ka 10 dit, ka 12 dit, ka 13 dit, ato këta na më të në të i folë që po, mi po këto ishtë duhet, ma mërmenja, na jena këtu këta gjenerote dhe kemi dhonë nartë shumë, me kom pak kjo shteti unë si duhet, ma na dhonë si cilëve, ose ka një pasash të Shqipënis, që me mund me ti. Pasusha do t'i marim këtë Kosovës, por na i kështë në vizat të shpresojmë. Po. Edhe me këturim, sigurisht se me këturim, por ta mbyllim. Si ima, dhe që shtojnë, këtu e ta e konga, prit me muje, prit me vjetë, pushka e lile, s'po kërset. S'po kërseta? Ja. E ka me kërsit. Atër, po, atër kështu, gata-gatal, kemi orë dirë të fundi emisionit arkivi, naturisht, falimderit shumë që ishtë mësafirë të me për ta evakuar, kështu pra, kujtimet bukra, kujtimet të cilat ju i kene bërë të qeshni, i kene bërë të hareshën familjet të tëra me vite me radhë. Falimderit shumë që ishtë mësafirë të me. Dhe nga se cili do dua, nga një urim të vogël për këtë vit 2020, që kemi hyrë në që dy dit. Dhe dua që se cili nga një urim të vogël, cilat është do të ishte dëshira juaj për vitin 2020. Filoj me shprezen? Uroj që kasta i në politiket është ma bashkuar. Rini shumë ma të gëzuar, ma të qeshur, me një entuziasm pune si që ka qenë para 50 vitesh. Edhe më qofë më aftyra depresive si vjetë. Falim dhere. Trize kolej. Shfryzoj rasin që gjithë barë njerëzimit, në veç anti i kombit shqiptar, ku gjindën në tërbotën, që uroj vitin e ri, ishalla kë vitë, është vit i realizimit gjitha dëshirave, në veçanti i popullit Kosovar, në nënkuptojnë gjithë se qka po du me thonë, besoj që do të thejemi ka hembara. Falemderit shumë. Zuar. Kom dëshirë vitin tjetër të bënd të ekonomia shumë zhvillohet, e këta ta që kanë shku, me u këthy e mu punësu, dhe më thonë punësimi tjetë nivel. Falemderit. Zotri Besnik, një vrem të shkurt për vitin 2020. Ju uroj gjithë njerëzimit fat, shëndet, prosperitet, lumëturi, urime. Dhe pesi? Urime, gjithë popullet, e posa qërë është popullet Kosovës, e sidomos sportistave. Ju dëshiroj që vitin arshëm kënë rezultate edhe matë mira. Fajmë diri, zotri Vytyqi. Unë uroj të gjithëve, realizim dëshirave, edhe e kisha pas një dëshirë që mos në ikin rinia edhe njerës të cilët i duhen Kosovës. Gjithve viti 2020, ishala, ashtë realizim i dëshirave të gjithve. Urojmë. Pa të shumë urimi këtu, në kom një urim për sonte, një valet fundit me Fazmirin. Falimderit, gjithashtu të dhëta. Atër para se ta dëgjojmë, natërresht, gëzuar edhe njëherë, falimderit shumë, gëzuar edhe njëherë, vitit 2020, gëzuar të gjithë dhe gëzuar me të mira. Atër Fatmirit të na përcjell me një melodit bukur të qifdelicë.